Kogjasit mos e dërgojnë asnjë deputet, në fakt Gjasa Reale Kogjasit mos e dërgojnë asnjë deputet në kuvend, kurse nëse shikojmë publicitetin që në Kosovë kanë marrë është gati si me i pasfitu zgjedhjet në Shqipëri, besoj që pajtohesh që medialisht kanë pas sukses. Fjala është tash çka do të ndodhë në kuti. Shiko, unë mendoj që ndërhyrja e Albin Kurtit dhe deputetëve të Albin Kurtit në Shqipëri, Bajage e ka fuqizu një 2-3% në Idiramën, sepse njerëzit janë shumë të irritum dhe ne jemi të irritum. Që po supozojmë që ki drejt, veç e së qaroje, a mendon që është borë qëllimisht? Jo, qëllimisht në teoritë konspiracionit nuk hy, por që është bon fort budallakisht. Sepse, ne po reagojmë si ka mundësi që politikanë serbë me ndërhy kaq brutalisht në zgjedhjet tona, qoftë Vučići, qoftë satelitet tina, e po se çka dështën me bolista serbe, dështën me morë dhe 2 deputet, se pak ju do këshin 10 për mes Adriana Hoxhiqit, dhe une po të isha në vend të Edi Rames, po të kisha fuqi magjike, të gjithë këta që jenë përzi në zgjedhje në Shqipëri, njëra automatike do javë mersha në nështëtsin e Shqipëris, dhe dyta, une kum po Gomer në studio televizive në Shqipëri, në Top Channel dhe në Klan, analist të ndryshem, cilë të në nuk i quj analist, po janë ma shumë analithithës, që kanë bo thirje për me i kallë institucionet e shtetit Kosovës, si që ka që në rosti me Andi Bushatin, për shembol. Dhe nuk kemi... E shru ju prej emrave të përveçëm, se ma ndaj mund del problem. Jo, ty zdel vëlla fijen, sa... Qështu kur të folësha me emrat përveçëm, ka driveselin, të kemi laje, mi laje, mës folë me emna. Thë isha, unë po flasë, ti mund distancu... Po, po ti mund më distancu nga... Nuk e kam... Pash, distancuhë mund për e asa që e thutit, distancuhë dhe, distancuhë. Po, une po të përmë... Dhe gjemi atë gjatë në zanotë, sa me ditë, ku është përgjëtsia, veç... Pra ndaj po them, ashtë keq përdorim i fjoles lirë në qovë se njeriv e fyndi këndë, po jonë qovë se konstaton diçka që unë po e citoj. Në studio të televizionit, Andi Bushoti ka bo thirje tila dhe disa analistë të tjerë. Gjithë që për fatin e mirë, ne nga ona këndej kufirit nuk kemi bo thirje tila dhe asë nuk bojmë, dëshiroj me posë qëtësi, njërë absolute me posë qëtësi. Por sa i përket, unë mendoj që ma Gjosa Korudina Hajdari për shemull të fitoj një vend në parlament sëso deputet e Albin Kurti. Oke, legjitime kjo. Zotri Goshi, nuk është hera e por, nuk është milaimi i pori që po të nëton të bëj paralele.